Në fshatin turistik të Voskopojës është festuar dita e shëm prodromit, një fest e cila mbledh së bashku banor të zonës, por edhe turist të shumët. Në sheshin e manastirit të shën Joan prodromit, se cili ka zgjetur të festoj si pas mënyrës së ti, ndërkoj që kjo fest qelë zyrtarisht edhe sezonin turistik në fshatin që spikat për klimën dhe gjelbërimin, por edhe vlerat e shumëta historike e kulturore. Dita e shëm prodromit është shoqëruar me një atmosferë të veçantë, ku nuk kanë munguar as panairet, këngët dhe ushqimet e zonës. Për herë të parë vim këtu në këtë kishë. Si u duket? Mirë fare, mirë fare. Kemi ardhur për herë të parë dhe do vim nga herë. Çdo ditë. Në mëngjes, nga ora 7:30, 8, dalim zi, se na pëlqen. Është festë shumë e mirë për këtë. Manastiri Shën Joan Prodromit është një prej monumenteve të kulturës më të rëndësishme në Voskopoj, dëshmi e vlerave të hershme të këtij fshati turistik.